boom, baby, boom, baby, boom, baby, boom. So they know how to jump, baby, but do me, boom, boom. Boom, baby, boom, baby. Boom, baby, no question. Me too, come she get fat, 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 fat. No question, I'm a tap, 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 tap. She get in your crate. Do me, boom, song, tap, do me, boom, boom. Boom, baby, boom, baby, boom. Pado me bobom, baby, pado me bobom. Queremos igas. Não, não, não. Não, não, não. Oh! Aqui, mulher. Cheguei a bom, não estou seguro de igas. Sítica? Sigur di e Igor. Po shka mërë, se di e Igor që rësa mirë i këmë gjirë së lëpë të ndryshe. Po sigur, sigur di e Igor i e të duk. Që shmër mami të pitur se di e Igor i e të duk. Që je bukë shtë flëft. Po i këmë gjirë së djallë jenë pak më ndryshe. Që e bardha se që të zizë, atë është të ndryshe pak. Që i ke prej kështë? Po i prejva se më mirë, shtë pak më ndryshe dhe. Stel, ma më ndryshe. Te qa ke bole e flok? Qa ke bote? Ja, në të ishti në liba, ke më përsi në krejt, dhe ashtë edhe pa ka në shku në shkullë. A, okej, a ishte dhe krejt? Pa kejt e më përsi. Shumë bre, mami di bra, ku ku bre. Në të punjë në beshë? A edhe në kështë ka sot e të lindjen? Kosh. Kërgjulka. Ua? Po. Kërgjulka e fatë të lindjen. A, të shkojnë të atire? Jo, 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 kena mi abu surpriz. Po? Surpriz. Okay. Përshëndetje publiki mi doshtër. Shët e këm ditë e lindjen. Dhe me thonë, shët ka lindë fata. Me 12 në shtënitit kaher. Në shtalë të lëva, shdi është vetë këm lindë. Ja më zhetë shëm. Këtë më kanë haru ditë lindjen. E qasë më kanë haru. Bëllë që ashej. Nuk se shtemë zdi që shi kalon men. Një qënë vjetë i këmë bu. Pa gatë këmë rënua. A di që thoj një bëfsh edhe një qënë. Unë i këmë bu. A dhe halon dhe të vazhdej. Se unë e këmë gjokin që shmë plokit kur. A di unë jetoj gatë. Jëmë shpesh që në zhdukje. Vishë për më vjeni nati. Të e fshi i kërën për ditë lindje. Të kënë me do dika me feshtu, më knaq. Që shë ka shërët, për qëfar, keq, plësh, plësh, jam e Mercedes. A e dinim se? Për vjetë e kesh. Ben vjen, a dinim që e kam ato? Ato e kom lënë në parking, ju më knosht i gro. Rikëferës, drejt, rikëferës, drejt. Që shë shpërdimër e, shë nëzirët. Shko ka qekë me dole e parkiri, ashtë naftë shko, që shi qesh. Plësh guma shko, që rëshet, dimit, pshht. I bohën shajrë me të mëramat. E shesh, 21.900. Që shdo një. Po nështë. Apet, me që di që përdimin pëllë. BMW a kërqysh, Audi-a aty këtë. Me që jo me zhid, valoj, se 100 vjetë i bona, kësht në kërë. Bede me ma që u di kësht në LMS. Me thonë, o rime, thot, ditë e lindja e 100. I bëfshë dhe shumë tjera të lumë tëra me kënë të adërgjemna. E mu me kënë adërgjemna, shmoj me të kaldru, valoj. Qëre, bum, bebe, bum, bebe, bum, bebe, bum. O mam, hajde, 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 në metro, në metro, në metro. Hajde, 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 hajde. Mam, hajde, në vishë në metro. Ma shpej, ma shpej. Ha, me rëveta, po të... Në s'pomoj. Po s'pomoj, pasu në s'pomoj që do valona e vrujna. O mam, që këpë do kështë se këmë i lukë klarinetit. Hajde, ma shpej, ma shpej, ma shpej, po. Hajde, besë e bëllë kena fri. Se të në këto që a me bëllë së vry ke edhe shkaj. U lodha. Unë u lodha të u të kalcu ty. Po të më kalcu, po unë që të në të balona i fry në asë një më i shetë. Gjëve shto ma po hajde, hajde ma. Po hajde së më shpejti. Po hajde ma shpejt, po që të në ato djali jemi i fry në ati më thush ma shpejt. Ka dalë. Hajde a shojim. Që shka dalë, edhe pak e më mërë du me ditë. Që shoj, shoj, ta shoj, ma jo gjithë shkan regull, se tash edhe pak vjen gërgjulka.
Shkë jo juja pas ka rapa, si po është. Aja kena shkujt mërë mirë. Happy birthday, mirë është. Tu me qako? Gurat. Sa mirë. Në ka kaj bri? A bleva të njerë, shiqë. Shumë e mirë, eh? A po shkani me thirë gërgjulken, edhe thuj, shpejt hajte se mami i ka thuj komen. Ane. Se mirë është. Hajtë se. Sa mja po që të një surprizë të kërë. Gjyshe! Ha me falë! Se fajtë, qahi! Falë! Ka thuj mami komen. Qysh? Po, e ka thuj mami komen. E ka thuj mami komen? Po. E ka nëzirë me lekejt për venin që të papë të aqit për tuke. Jo, i që ka thuj. Mi që ka thuj, a? O, jesh! Me t'i kumë si kejt pat tat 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 se ka një levis tap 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 në është farë në rote se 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 ha gëtë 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 Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. E se ke dhe kome na? Jo. Përke? Kështë me ta mos surpriz? Qire, hajtë ullë. Shpër shpër fajta. Me në një dëshirë. Tuko. Hajtë. Am plecuet sa glom, sigur? Po, po, po. Hajtë një pi am gatë mirë që të shë. Hajtë. Hajtë i kështë. Shë më kara o kur, o shë mirë. Hajtë, me në një dëshirë. A më shë fritë? Po më shumë. Qështë po da ka shë shorë. Me që të shëmë mirë për të rrinë. Mashallah, shabu për për duke. Si gjokën. E dhe dhërota, shmëj, nuk me me pranu, je haqit shëm, mi aftën kjo dhërot për mu. Jo, jo, qka ka qëmë, se bashkë me umarim bashkë të ti. Shënë më nëna. Që shëtë mi va ku ti, ani na i lodham në tëne, ku ti e mirë të koka. Po, specella? Po, specella? Po, specella? Po, me le, që shë qëllë. Qëllë, qëllë. Me qëllë t'ka, që shmë ka fruke, kësh mu dhërata, zdijën e me qëllë. Unash, nuk mi aftën, një unash, ash një lullën e dhe gandë. Ani ishte ti, mani. Po të përqen? Ka të? Ha? Në gjeshtë kumës. Ja, më në sa për gjeshtë. Jesh, me në gjeni, kam gjeshtë atë të rosh. Që ta mani, shështë të mirë. Ka për më duhet në bëkër. Shumë? Sa mirë. Ka me avishtë. Me mo. Në qënë, në qënë. Sa në qënë? Njo. Në, dhe, tre, kote, pes, qofë, shtopë. Ti, non, li, nili, nili, grani, kërën, pëzëmi, qërëmi, qërëmi, qërëmi. Në qënë, në qënë. Me shfar në qënë, apë dëli me më nëzirë vesh për venë, ta qësh? Në qënë është. Happy birthday, Tony! Dhërota, ma e mirë. Happy birthday, Tony! Kusë që fëjëve kumë, që tërë këta fesu, për ta marë. E tash, e tash, tash, Am kini bu në e shënë tjetër dhërot. Shë, mi që tu, faliminderi shëmë, që e karon dërmen, që e këndit lindjen, e unë e kësë me në haru. Po me në nëjë këmë bu në e plana? Po, në. Po mërë e marin këmë që u shkulltash. Po, a? E dhërot atjera, am kini bli, vishë një në hoxha, unë e këmë bli e kërë, e gjithë shka pa e poshë dhe lindjen. Am kini bli e kërë. Po e kom atë kërë? Ha? Po e Haj marë inspektorat. Një sajt më stikujtoj në ato se sëtë po vespej. A të përqenë se rëzishtu në oza? Vra, vra, shumë. Që e dhënë të këmë një dhërë? Vra, përse e argjit dhe këtë posh me marëti. Që ka shpërthej e që kjo bollë më njova, përse shpërthej. Qire?
Y. Happy birthday, i bjerë uri me ditë lindje, goxhut. Ah, i bjerë uri me ditë. Se? Ah, Samir! Oh, trauma. I rrasë, se krimi e masa ka. Që dhe kjo? Duftë të tarë ja hënesh! Vehu dritë! Që të ta vjenë, që të që të që? Ha, edhe kratë. Sot i ki ditë lindje? Dita ja. Ama dore? Qëllë. Qa të? Oj, zotë rungna. Oj, zotë rungna, ku është mërë se më të e gjitë. Ku e ka këtë kërën t'i rrë. Hajde dhe këta. Hajde. Oj, Gorgju, ka dalë, ka dalë, prej. Shti në mërë kërën. Hajde në dhe to. Mikra. Hajde cëllë. Luftetarja Hannes. Ajde me të këtë rrë. Ik, ik. Ik, se po t'i të. Ja, së bëjka. Hajde. Shami. Qërë e mori që atë kabli me lumë? Ta, ata ka bëllin. Faqen, edhe faqen, edhe hunen, edhe hunen, edhe bëllin. Ta ha lucin, ta ha lucin. Qërë me e kështë? Mësh ma prek, ta ma kam bëllin mu dhurat. Dhurat, dhurat. Hajde, Maja, përshkajmë ta shtë të që mami shko. Apo më nivon kërë zhuqat qënë të mami? Ja, në shetë zhëgjë me prejku, gjë me dorë që e kam ditë linje. Po së muj vetë me kap qënëtën? Ku qënëtën, po jahtë e shmonë është vatë. Hajde, prit o marë së smishtë. Prit, prit që une i kom kratë, matë letë. Që qënëtë? Ha? Po, dhe që të të të, dhe të më shprejku gjë. Gjete që ne, ka dole, vishpa, vishpa. Ma ka dole. Ma që kishti edhe profesorin, mama. Profesori! Jashtu të. Ma që kishti edhe profesorin. Të në këtë qonë. Ani, ti qonë shkullë që unë e përfestej dhe t'indje. Vetë. Hajtë bravo, ta që e djallin e shime. O, vishpa, o zë që ta. O leve të që atër shavan. Me qka për dërë me shku në shkollë të me që u djallin? Hakus pakus, shëndraho në shoroj! Që pësss! Që po shkurorin am ka gjëndi qka blej. Që për ndrej timin, e kam edhe ti tingin që për buna nërvësh, për mënuna më kune qitë, për mënuna më kune butë, për mënuna më kune mirë, e kam i bëvejnë qitja dhe me blej. Jo, jesë kumpare. Ha, fa, qak dishtë, a, zë kumpare. Po shkoronin e malë që ju ki po flakë vishë është që mi pashti kytë në të me shtash. Psa së mori mira? Jo, pasha zhjot ish pëtri. Këqysh, së pëm pëjken. Shem diqysh disgusting. Shem ish pifër. Bash mi umare, po më rrinë kretë ndryshe jo mo. Pa po qa... Ta shta mo Madonna, që ka të që? Ta shë jo Madonna. Të vesh Maradona në bashë Madonna. Largë është Maradona me ti. E t'ka po gjollja me që t'i zhjot që është? Hajmë ka thë një bukështë. A i ka thona? Shko faja shaj se qështu e ka po është një femë në Gjermung me flekët bardha. Kën? E ka morë garat molli u për malu për të ka thonë bëni se ajo tari këthej këhen me të. Kështu është mëre që unë e spedisha? Për të ishe temperato, po jo ku qështu se ti ka po është flekë qështu o kënë Blendinë, o kënë e Gjermanisë, kënë thërken telefon. Halë mu të fata vigecë? Alles lagut, ajo kune sjashme, jo se tekshtet, mas me mujt me qau kryt ko qysh me ty. Qysh mërë edhe t'bona dhurata dhe kryt mirë edhe tani t'u kështu ashtu. Qa kon fajne që djoli jam ka posh plet iksa? Qa kon fajone? O marrë shko me rrë shpirti mamit një brisk. Brisk po pasha koroni t'an zhile altin kryt në kryt t'a shkripe, a mure vesh? Jo mërë bërë kryt në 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 kryt. O, me prej turten! A, e, me prej turten bërë. Qa, po më du të briski në dushe. E, së pas kështë të nëzirë, të tërë, me të bukë kohëre këtë. Lëna që të... Shëndraho në pullë! Jash, po bërë. Shëndraho në betë kusë! Po që është? Betë kusë, më rajë në... Së po në e ka. Qaj e kam bën mëre? Ma gji, pës për funksionat. Shuj mërë se sot ditë lindje në kjerë, si njeri, aj zotë runa. Esh, për të këptaj. Ditë lindje sot e kjerë, si njeri. Qëra? Oh, pra. A pëtër me kërku pak rëgjullk? Hajtë kërkuje. Hajtë kërkuje.
Cred că este shumë mirë. Și ndrahun e mtiçe. Moshkopin, moshi shkam fëqi pashkop, ama shkopin. Provoje, këqyra apu të pëlqen. Jesh, shpepevej, dhët me prej këto një herë, dhësh me prej. Apo auri me happy birthday to you. Mas ma prej me tërti që jam e është, tërta jam e unë e prej. Po shko të mënoj. I më shmëna. Qeku i ka ndjohë. A, prej, prejte. Dashtrakitja. Bravo! A, për kërë kam pak? E shami i farët. O, jo që do që të kërë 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 kërë? A me hangër kështë? Pa, që shë atin e apu. Qepi, ja? Omar, ti nga bani foto që të të kjo të në toko. Bani një foto. Hajtë, dila të. Ullu në poshtë dhe nga bani foto, që gjatë ullu, që të. Hajtë, gërgjull këti të. Hajtë. Vidja, vidja, bëm, vidja. Vidja, vidja. Hajtë. Hajtë, pesh, kohë. Vetë, vetë, në të shohë, ajshohë, ajshohë. Ajshohë atë e rëqë. Jo, tre, dhe, ne. Ajshohë e rëqë, a? Pesh. Vetë, vetë. Përshëndetje të gjithi që me dëni mua. Këtë video për e bënë sepse e kam ditlingje time dhe nusja ime me një pintim ma kam bërë befashi. Ua, sa shumë befashova, për pak shumë në zemër mora, për ju e arita në qinqët dhe ja dola. Urime vitiri, urime papashia Kosovës, në alëm shëzdi monolene. Urime, po... Hajtë, provoje, provoje... Se këtë i urime dhe përshëndetje, shtimo nëllë. Hajtë, gjetash, 5, 4, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Të se ngojt ashti, nale pëtër. Qa ko me kish? Qa mbën e shtët? Që telefonin? Ma që me tërë të ndam! Që shpa gjenore ti! Me marë prish dit lindë e shtët! Shpara ti e ti ke me marosh kërët në tërëtë! Qa i dhe po? Që marosh e të kërët një me të zotit! Mi e ke perika ta? Qa e me le këto shëpana, la? Qa e me le këshën shët? Sa ma mi e ke perika të? Ha? Zve more! Në keshës! Me flak faq! Që shi të duk? Se shen të duk? A, po, a? Që shma rosh? I komare! Mëse pëse pasha koronin e madhë, e zhjuta me të pje me krejtë që këtu kimi do të... Ma mirë me qef, mëse mështë me dhunë. Ma mirë me qef. Ma mirë me qef. Ma mirë me qef, se pasha... Mësë! Mësë urë se kom dit linën, që të duhet. Që shme duhet, ma prish e dit linën, që të vishë po... Tires? Ma që po kështi? A! O marë di që ama... Pëse u sa me dit linje? Eq! Se festoj, jak me këtu kratë, hek me kratë. Jesë mi për dukej. Hek me kratë, i prishin. Ja, ja, mos pasë. Ma prishin dit lindjen. Tesh me flak falç, njëri falç. Në të të perika jenë. Së bonë Allah. Shikusht e mi të doshën. O, që e jemë bëmë shëtë. Unë kisha dit lindjen, për kjo ma prishin. Ma që i dëmë. Bezut i dëmë e qëftë. Kesh.